tek është edhe më tutje të ndëgjohet zëri I shqiptarëve të Liginës në parlamentin e Serbisë dhe të jemi prezent edhe më tutje me kërkesat para qeverisë së Serbisë të cilat edhe I kemi pas qysh nga fillimi I themelimit të partisë më në vitin 1990. Kështu që me gjithë aktualitetin që kemi pasur për të liste 5-6 vite, prap të kemi prezent në parlamentin e Serbisë, presim që ta avancohet çështja e jonë edhe në tutje. Partia për Veprim Demokratik asnjëherë nuk I ka bojkotuar zgjedhjet parlamentare, edhe tash nuk ka qenë momenti, nuk kemi pas asnjë arsye pse të mos marrë pjesë në këto zgjedhje parlamentare. Kure kemi traditë, kemi pas të dy deputet mandatin e lëthënë në këto zgjedhjet e fundit, kemi pas qysh prej 2007-ës të arsye, nuk kemi pas që pse të mos marrën pjesë dhe nuk duhet të bojkotohet, por pjesë marrë duhet të jetë aktive. Me qenë se Serbia është në prag të hyrjes në Unionin Evropian, edhe me qenë se duhet të plotësoj disa kapituj sa I përket drejtave të njerëzit, drejtave të pakicave, presim që të gjitha pakicat, pa dhe ne, të avancohemi në të gjitha planet e posaçërisht në drejtat e pakicave, në integrimin e shqiptarëve në organet shtetore, si dhe në avancimin e statusit të Luginës së Preshevës, ku parashihet edhe zhvillimi ekonomik, cili është shumë I nevojshëm për këto tema. PVD-ja është subjekt politik I shtrirë në tre komune, do të thënë është parti rajonale, dhe ndikimi besoj që do tjetë edhe një vetë me vetë forcën tonë, ashtu ashtu do të kemi një mandat apo një deputet, por ne si subjekt politik kemi ftuar që t'jemi, kemi ftuar për unitet politik, kemi ftuar të gjitha dhe subjekte tjera politike, përgjigjes nuk ju kanë përgjitur subjektet tjera, për momentin jemi ne vetëm, u dëshëja në Bujanoc, por prap mendojmë se me vetë prezencën tonë që jemi të shtrirë në tre komuna, një deputet është I garantuar. Dërsa kjo përçarja votës shqiptare, me mos përkrahin e subjekteve tjera politike, është pasoj e mos marrë së dy apo tre mandate, apo tre deputet. Ne jemi shumë optimist për një deputet, presim që deputetë I ditë nëse shkojnë punë mirë, bëhen dy deputet. Deputeti jonë do tjetë aktiv, si që kanë qenë edhe deputet të tjerë aktiv, do tjenë zë aktiv edhe pse kanë qenë pjesë e opozitës, ata kam dhënë maksimumi, kam bërë pytje, mashtru pytje të shumë të rrëth gjithë se probleme të ndryshme të Shqiparëve të Luginës e Preshevës duke si me probleme në strifikimi të diplomave, të teksteve shpollore, për kanë shtru pytje të ndryshme rrëth gjukatës, prokurorise, shumë e shumë tema të rëndësishme në dobi të Shqiptarëve të Luginës e Preshevës.